A dalin fëmijë të shëndetshëm nga një mitër artificiale? Çiko, ne kur çuditesh edhe ti çuditem dhe unë. Por në botën e zhvilluar investohet, eksperimentohet, kanë kapital investimi që të bëjnë çuditëra. Tani një kompani shumë e famshme, Ectolife, ku bioshkencëtar edhe biomedical engineers dhe inxhinier gjenetik po bashkëpunojnë më të mirët bashkarisht për të krijuar një sistem robotik shumë interesant. Një fetus të rritet në kushte shumë optimale nga një mitër artificiale. Tani çfarë është kjo mitër artificiale? Unë mendoj që është një pajisje biomjekësore shumë ndërlikuar, me sa kam studiuar unë. Synimi këtyre është që fëmijët të jenë me kushtet më optimale të mundshme. Që do të thotë pikërisht pra edhe sa kam parë si projekt ofron kushtet optimale të ushqyerjes së fëmijës me anë të kanalit umbilikal, të oksigjenimit, kanë të inkorporuar pajisje të tjera adicionale ose sekondare që monitorojnë vlerat jetike dhe parametrat e fëmisë, si ritmi kardiak.